është mënduri që të nuk do atë ofendoj njëri, ose naivitet që të vësh para përgjegjësisë penale, ose të kërkosh të vësh para përgjegjësisë penale avokatin ose juristin i cili s'bën gjë tjetër, vetëm formatizon nga pikpamja juridike termat që kanë arritur në një marrëveshje palët. Aq më tepër që kjo marrëveshje është ratifikuar nga parlamenti. Është e drejta e kontrollit shtetit që të bëjë aplikime, qoftë ankime, qoftë edhe apelime. Për mua proceduralisht unë ngrita edhe në gjykim që nuk legjitimohet kontrolli i shtetit që të bëjë ankime të tilla në këtë rast. Edhe shpjegova sepse ligji thotë i pandehur ose i dëmtuari nuk është kontrolli i shtetit, pavarësisht se ka funksion të kontrollojë shtetin, domethënë shtetin kontrolloj si menaxhohet paraja e publike. Megjithatë, gjykata e gjykoi, nuk e pranoi kërkesën tonë, e gjykoi çështjen në themel dhe arriti në konkluzionin që në këtë rast prokuroria ka vepruar drejt në mbylljen e çështjes.